Të paktën 3 persona kanë humbur jetën dhe dhjetëra të tjerë janë shtruar në spitale pasi disa tornado goditën të premten në shtetin amerikan Arkansas, bën të ditur AFP. Tornadot goditën kryeqytetin e shtetit Little Rock dhe qytetin Wynne, duke shkatërruar shtëpi, duke rrokullisur automjete e duke shkulur pemë nga toka. Pamjet nga qyteti Wynne shfaqën stuhin duke rrafshuar bllloqe të tëra banimi. Qyteti u përgjysmua nga dëmtimi nga lindja në perëndim, tha kryebashkiakja Jennifer Hobbs. Ajo tha se ekipet e emergjencës po punojnë ende për të përcaktuar shpërsinë e dëmit dhe për të vlerësuar nëse ka viktima apo lëndime të tjera. Shërbimi kombëtar i motit lëshoi 10 paralajmërime për tornado në të gjithë jugun dhe perëndimin e mesëm që mund të prekin miliona banor nga Tennessee dhe Kentucky në Alabama dhe Mississippi në Illinois, Indiana e Michigan. Po ashtu janë lëshuar paralajmërime për stuhime breshër dhe shira të dendur në këto shtete. Raundi i fundit i motit të ashpër vjen një javë pasi një seri stuhish vdekjeprurëse shpërthyer në juglindje me një tornado që vrau të paktën 26 persona në Rolling Fork, Mississippi.